Shumë punonjës të institucioneve shtetërore dhe enteve publike do të përballen me mosmarrjen e pensionit në pleqëri, pasi institucionet ku ata punojnë nuk i paguajnë detyrimet për sigurimet shoqërore. Kemi evidentuar një numër të lartë institucionesh publike që kanë pasur detyrime për kontributet e sigurimit shoqërore. Drejtoresha e përgjithshme e tatimeve Delina Ibrahimaj thotë se Ministria e Financave ka vendosur që nga muaj shtator, çdo pagesë e institucioneve në thesar nuk do të kalojë pa derdhur më parë sigurimet shoqërore. Që nga muaj shtator, asnjë pagesë e institucioneve publike nuk kalon në thesar pa paguar detyrimin e kontributeve sigurimi shoqërore, pasi është një përgjegjësi e Ministrisë së Financave, është një përgjegjësi publike ndaj të gjithë të punësuarve, të cilët nëse nuk u paguajnë kontributet sigurimi shoqërore, nuk do kenë pensionin në të ardhmen. Një ditë më parë, nënkryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim Petrit Vasili ka denoncuar atë që ai e konsideron skandal të dimensioneve shumë kritike, lidhur me sigurimet shoqërore të punonjësve. Sipas Vasilit, janë 1107 institucione publike të cilat nuk paguajnë sigurimet shoqërore, dhe borxhi akumuluar arrin në 110 milionë euro.